Në këtë terren kushtetues, në rastin konkret, është detyrë e Kuvendit verifikoj vetëm nëse ekzistojnë të gjitha kushtet për dhënien e autorizimit. Autorizimi që kërkohet nga prokuroria për arrestimin e deputetit. Kuvendi në cilësinë e pushtetit legjislativ në këtë lloj procedure ka vetëm një detyrë: të sigurojë që deputeti në procedurë të mos jetë peng i përdorimit abuziv, politiko-partjak për shkak të veprimtarisë së tij parlamentare. Nga deputetët e pakicës parlamentare në Këshill, ne, si deputet, mbajmë në konsiderat dhe standardin e vendosur nga Komisioni i Venecias, sipas të cilit organi parlamentar që shqyrton një kërkesë për heqjen e imunitetit nuk duhet të bëjë një shqyrtim ligjor të çështjes. Vendimi duhet bazohet mbi faktet dhe meritat e çështjes, siç i parashikojnë autoritetet dhe deputeti në fjalë, dhe jo mbi konsiderata të tjera politike apo të jashtme. Në përputhje me këtë standard, Kuvendi nuk ka kompetencë për të vlerësuar meritën e çështjes për caktimin e masës sigurimit, llojit saj apo kushteve për secilën masë, por ka vetëm rol në verifikimin e ekzistencës formale të përmbushjes këtyre kushteve. Në të kundërtën, ai do të bënte shqyrtim ligjor të çështjes, jashtë kompetencës së tij kushtetuese dhe në shkelje të parimit të ndarjes dhe balancimit midis pushteteve. Kuvendi duke mos qenë organ kompetent, sipas kushtetutës, përgjegjës për hetimin penal, nuk mund të çmojë meritën se cila është masa e përshtatshme e sigurimit për të mbrojtur hetimet apo të veprimeve konkrete që duhet të ndërmarrë prokuroria, që hetimi të jetë i plotë dhe i pacënuar. Kjo është një kompetencë ekskluzive e pushtetit gjyqësor. Nëse Kuvendi do të vlerësonte që një masë e caktuar sigurimi është më e përshtatshme se sa një tjetër, apo një masë e caktuar sigurimi është e mjaftueshme, kjo do të përbënte ndërhyrje në kompetencat dhe pushtetin gjyqësor dhe përpasoj ndërhyrjen e drejt për drejt në mënyrë antikushtetuese në hetimin penal. Në rastin shqyrtim, Kuvendi nuk është ftuar për të caktuar një masë sigurimi, sepse nuk është kompetencë e tij caktimi i masës së sigurimit. Kuvendit i është kërkuar autorizim nga prokuroria që ajo të ketë mundësi të drejtohet gjykatës për caktimin e masës së sigurimit. Ashtu sikurse edhe pika 3 e nenit 260 të kodit procedurës penale sankcionon, citoj, kur nevojat e sigurimit rëndohen, gjykata me kërkesë të prokurorit mund të vendosë zëvendësimin e saj me një masë më të rëndë ose caktimin e një mase sigurimi shtrënguese ose ndaluese shtesë. Mbyll citimin. Është kompetencë kushtetuese dhe ligjore gjykatës që me kërkesë të prokurorisë të vendosë për zëvendësimin ose jo të masës së sigurimit.